Dje në mbrëmbi në qytetin e Belqit, erdi teatri kuklave në nënmotën busjeshje e ti, një nise me cila konsiston edukimin e fëmijeve për mes vlerave artistike dhe sigurisht për të falur sa më shumë lumturi tek ta. Bashk me stinën e mrekullueshme të verës, nisi edhe turi teatrit të kuklave buzëqeshja e ti, ku pjesë turit të teatrit ishte përzjedhur edhe qyteti i Belqit. Fëmijet në mbar vendin, por veçanërisht në Belqë, që gëzojnë me kukullat çdo ditë, këtë herë morën një emocion dhe energji nga shfaqjet live të interpretuar nga trupa e aktorëve. Turi artistik buzëqeshja e tij është zhvilluar në shumë fshatra dhe qytete të Shqipërisë me qëllimin për edukimin dhe argëtimin e fëmijëve në çdo, po themi, fshat ose në çdo qytet të Shqipërisë. Kjo është një nismë e teatrit kombëtar të kukullave, që tani është bërë në traditë që po zhvillohet vit pas viti, gjithmonë po themi në pjesën e verë, duke promovuar po themi edhe vlerat e secilës nga zonave ku ne shkojmë, qoftë qyteti, qoftë fshati, por edhe në një farë forme japim edhe, si thua, edhe argëtimin edhe kulturën përmes artit. A do t'ju kemi përsëri në Belqë vitin tjetër? Ne gjithmonë, sepse duke qenë se jemi një staf jo shumë i madh, zgjedhim gjithmonë qytete të ndryshme pas viti, pra ne do vim me shumë qef, po mbas një viti pushim dhe do vim përsëri, se ka ai shumë qytete Shqipëria sa ne të gjitha nuk e kemi prekur, dhe gjithmonë është ajo, gjithmonë na pyesin po tek ne pse nuk vjen, tek ne pse nuk vjen, dhe mundohemi që të jemi të barabartë, po thojmë, me të gjithë. Jo rastësisht ky tur i teatrit të kukullave buzëqeshja e ti është kthyer në një organizim të përvitshëm, duke përzgjedhur qytete të ndryshme çdo vit, ku përveç argëtimit të fëmijëve ka gjithashtu në fokus edukimin e tyre përmes artit. Turi i teatrit të kukullave buzëqeshja e ti, në cilin kuadër u zhvillua kjo nisëm? Atëherë qëllimi i këtij turi ishte edukimi përmes artit. Neve kemi filluar turin që nga veriu dhe deri në jug, dhe sot është dita ku përmbyllet turi veror në Belqë. Ka qenë një tur fantastik, sepse kemi vajtur në Valbon, kemi vajtur në Kukës, kemi vajtur në Dervichan, në Gjirokastër, dhe sot zgjodhëm pikërisht Belqën për këtë përmbyllje. Mendoj që qëllimi u arrit apo jo? Patjetër, është arritur 100%. Faleminderit. Surpriza për këtë mbrëmje për fëmijët ishte pikërisht kjo shfaqje, e cila fali shumë gëzim për ta, madje ata u shprehen ndër të tjera që do dëshironin shumë që shfaqje të tilla të organizoheshin më shpesh në qytetin e tyre. Po, sepse kam dëgjuar shumë herë këtë përrall. Nuk ju dëgjova. Po, ja, të përgjigjë shfaqje? Ha, duala. Ha, duala. Pa. Jemi duala. Jemi një. Si një personazh të pëlqeu më shumë? Ndërkusi i mash se të më bëjë shumë përqeshë. Ndërkusi i vogë se të më bëjë shumë përqeshë. A të përqeshë u fundi ujkut? Duanor, po. Chitarre, unevi! Non è facile, né chitarre il gol.